Protestat janë një element shumë i rëndësishëm i demokracisë, një element të themi solid i saj, mundësi për gjithkënd që të mos bjerë dakord me një ide, me një plan, me një projekt, me një strategji, me një akt, me një vendim, me një ligj e kështu me radhë. Kjo është njëra anë. Qeverisja është ana tjetër. Dhe ajo që unë kërkoj sot është të qeveriset vendi. Të qeveriset vendi. Nuk mund të kalojë një gjysmë muaji, një gjysmë muaji duke bërë sehir protestat. Apo duke qarë me protestat apo për protestat. Ja, ole le protesta nuk funksionon. Nuk është qeverisje. Po hyjmë në periudhën më të vështirë të vitit. Veçanërisht nga pikëpamja klimatike, po edhe nga pikëpamja e shërbimeve. Ata që janë në protestë, po shumica që nuk janë në protestë duan shërbime publike. Po hyjmë në periudhën e nxehtë. Dhe natyrisht e gjithë bota po bëhet gati, sepse ai El Niño që po përflitet kaq shumë po vjen, është mu aty tek dera, që nga fillimi i javës tjetër do bëhet akoma dhe më nxehtë. Dhe natyrisht duhet të marrim masa. Duhet të marrim masa nga pikëpamja e mjedisit, sepse flamingo në zjarr nuk mund të ketë. Flamingot në zjarr nuk rrinë dot. Flamingot në zjarr piqen, ë? Apo jo? Po kjo nuk është detyrë e protestuesve, kjo është detyrë e jona. Duhet të marrim masa për të përballuar zjarret. Duhet të dislokojmë njerëz, mjete në territoret që vazhdimisht janë goditur nga zjarret. Duhet të marrim masa jo vetëm nga nxehtësia, po duhet të marrim masa nga piromanët, të cilët do të shtohen këtë periudhë, pse? Sepse qeverisja duhet bëhet gjithnjë e më e atakueshme edhe nga këto elementë. Po duhet të marrim masa për punën dhe duhet t'i vëmë ca kufizime këtyre ë uh, sipërmarrësve që punëtorët e tyre i mbajnë në ambiente të hapura, po duhet të marrim masa nga pikëpamja shëndetësore. Impaktet që ka temperatura e lartë, nxehtësia, e kështu me radhë mbi qytetarët, mbi të moshuarit, mbi fëmijët. Po duhet të marrim masa, jo vetëm për ta përballuar këtë, po edhe për t'i orientuar njerëzit. Po duhet të marrim masa pa më të voglin diskutim edhe për shërbime që janë jetike, furnizimi me ujë. Na duhet një plan sepse vjet vuajtëm. Qoftë nivel qendror, qoftë nivel vendor, qoftë në vijën bregdetare turistike, po qoftë edhe në këtë në këtë qytet si Tirana, duhet marrim masa për fluksin e jashtëzakonshëm turistik. Ë? Tani hyjmë në sezonin e lartë. Kur njerëzit që do të mbërrijnë këtë vend janë shumë më tepër se sa se sa në çdo periudhë tjetër të vitit. Dhe të gjitha këto duhet t'i bëjmë në kushtet kur jo vetëm ka zjarre, ka thatësirë, ka emergjenca, por edhe kur ka protesta. Duhet të mësojmë të jemi nën presion dhe të bëjmë punën nën presion. Protesta ka punën e saj, qeveria duhet të bëjë punën e saj. Duhet të qeverisë. Fjala bie, unë po e pres akoma atë vendimin për sigurimet shoqërore të nënave që ju shërbejnë, bëjnë nënën dhe më shumë se sa nëna fëmijëve me aftësi ndryshe. Ashtu siç pres legalizimet, legalizimet akoma, akoma legalizimet në një zonë si Selita, në një zonë si Selita. që është pjesë e Tiranës tashmë. E kështu me radhë janë 100 gjëra që ne i kemi thënë dhe ne duhet t'i bëjmë. Pavarësisht ka protestë apo nuk ka protestë. Të qeverisim, të qeverisim, përmbushim detyrimin tonë në raport me shërbimin përkundrejt qytetarëve.